Vlera e agjerimit të Ramazanit. Një adhurim kaq i madh siç është agjerimi, padyshim se ka edhe vlerë shumë të madhe te Zoti. Këtë më së miri na e tregojnë vetë thënjet e Muhamedit alayhis salatu wassalam. Disa nga thënjet e pejgamberit alayhis salatu wassalam, që tregojnë vlerën e madhe që ka agjerimi i Ramazanit. Në një hadith kutsi, Allahu i Madhërisëm thotë: çdo vepër e birit të Ademit është për të, përveç agjerimit. Agjerimi është i imi dhe unë shpërblej për të. Nga kjo kuptojmë se prej të gjitha veprave që i bën biri i Ademit, Allahu i Madhërisëm e ka zgjedhur për vete vetëm agjerimin. Dhe vetëm Zoti e din se sa e shpërblen një njeri që agjeron. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam thotë: me të vërtet në xhennet ndodhet një derë me emrin Rejjan, në të cilën do të hyjnë vetëm agjeruesit dhe askush tjetër. Një thirrës do të thret: ku janë agjeruesit? Atëherë do të çohen agjeruesit dhe do të hyjnë në të. Kur të kenë hyrë të gjithë, ajo do të mbyllet. Kjo dhunti e madhe i jepet veç agjeruesit të Ramazanit dhe askujt tjetër. Kur'ani dhe agjerimi do të jenë dëshmitar për njeriun. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë: vërtet agjerimi dhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë për robin në ditën e gjykimit. Agjerimi do të thotë: o Zot, unë e kam ndaluar këtë njeri prej ushqimit dhe epsheve gjatë ditës, andaj më lejo të ndërmjetësoj për të. Kur'ani do të thotë: unë e kam penguar prej gjumit gjatë natës, andaj më lejo të ndërmjetësoj, dhe Allahu ju thot: ndërmjetësoni. Vërtet janë dy argumente të fuqishme që dëshmojnë për njeriun para Allahut të Madhërisëm. Gjithashtu transmetohet se i dërguari i Zotit ka thënë: agjeroni që të jeni të shëndetshëm. Kjo padyshim është një dhunti tjetër që përfiton agjeruesi nga ky adhurim madhështor. Agjerimi ka ndikim shumë të madh në shëndetin e njeriut, dhe shkenca na e vërteton sot më së miri se organizmi përfiton shumë gjatë kohës së agjerimit.